Faleminderit, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuar deputet. Nga dje kemi pa që PSD-ja po e mbron nismën, nisma PSD-n, po s'kan qa me ba që shkretit se gjykata kushtetuese ju ka tregu vendin ku e kanë dhe këta vazhdojnë me mbrojt një tjetrin se ka që ka mbet. Tregu i lirë është një nga kriteret themelore të bashkimit evropian, kurse ne kemi dy dekada që partit politike në pushtet i dëgjojmë të na flasim për treg të lirë. Në emër të tregu të lirë në këtë vend është shitur tër pasuria publike shtetit Kosovës. Në emër të tregu të lirë në këtë vend, pas çdo shitje, këto parti politike janë pasuruar, pra kanë dhënë një përqindje të madhe për veti, të fitimit, dhe qeveria herë flet për integrime evropiane, po me veprimet e tyre bie në kundërshtim me vlerat dhe parimet e bashkimit evropian. Pra, në njërën anë thot se kemi qëllim dhe parim e integrimit evropiane, në anën tjetër veprimet dhe puna tyre nuk përputhet askund me atë që bëjnë, me atë që thonë. Ditëve të fundit, si që keni pa, pani u mundu me gjitha mjetet që kishin në kontrol, të bindin qytetarët se kinse bashkimi evropian, raporti e ekspertëve të Tajeksit, kishin thënë se nuk ka monopol. E kure panë se nuk ju eci, dhe kure panë se për t'ju shitur këto politika që da t'ju shtynë, duhet me përdo një strategji pak ma ndryshe, këtu në kuvend, sot gjithë e pranuan se ka monopol. Pra e demantuan veten dhe e demantuan qeverin dhe ministrin. Para dy ditve, pra, si pas tyre nuk ishte monopol, se dhe si pas tyre kështu thështë edhe bashkimi evropian. E sot, një numër i madhit deputetve të panit, e cituan raportin e bashkimit evropian dhe raportin e ekspertve të Tajeksit. Ashtu si që theksuan shumë deputet këtu, raporti për vendin i bashkimit evropian dhe raporti ekspertëve të Tajeksit ka konfirmuar se ka monopol dhe ka rekomanduar që të ndërmirin masat e nevojshme sa më shpejt që tjetë mundur. Raporti për vendin thot se në Kosovë ekzistojnë monopolet të një natyre tregtare në kuptim të nenit 37 të traktatit për funksionimin e bashkimit evropian dhe se marveshja ekskluzive me një kompani private lidhur me homologimin e detyrueshëm të automjete për gjitha makinat e importuara ngre shqetësime serioze. Raporti Tajeksit, raport ky i ekspertëve evropian të angazhuar specifikisht për këtë çështje, thotë se definimi i legjislacionit të Kosovës për ligjin për automjete është në shpërputhje me legjislacionin e BE-s dhe krijon një shfrymësim të tregut të brendshëm. Edhe ambasadorët relevantë të shteteve të BE-s e kanë thënë të njëjtën gjë. Si njëjt e ka thënë edhe përfaqësuesja e Bashkimit Evropian, e cila e tha qartë dhe shkoqitur se ky është një monopol dhe se nëse pa lekaj nuk ndalet, me një fjalë Kosova do të ketë monopol edhe për 10 vitet e tjera dhe se Kosova do të ndryshoj këtë situatë. Pra, deri këtu, njëjt si kurse Bashkimi Evropian, njëjt si kurse shtetet Britania, Gjermania, ambasadorët e shtetet si Britania, Gjermania dhe të tjera, edhe këtu pajtuam se po ka monopol, të gjithu pajtuam, shumë mirë. Deputetet e panit tani e pranuan dhe u pajtuan se për mes homologimit, prej vitit 2008, janë vjedhur qytetarët e këti vendit, dhe se kjo vjedhje po vazhden edhe sot dhe se ka nevoj për me ba ndryshime. Shumë mirë, po pajtuam i gjithë. Atëhere, pëse s'po bëhemi një deputet, ta mënë si që ka hije, deputet të popullit e t'i japim fund hajnis. E fundi hajnis i vjen veç të erëzu këtë qeveri. Edhe ashtu, qëndrimit e juja nuk po përkojnë më me ato qeveris. Qëndrimit e juja po janë ndryshe me qëndrimit e qeveris dhe të ministrit Lekaj. Ju po shprejeni kunder monopolit dhe kunder vjedhjes, ministrit Lekaj po insiston me mbajt këtë vjedhje, pra po insiston me vazhdu vjedhjen që po bët prej një kompanije private. Atëhere, ju si deputet, kështë i dalime edhe saj përket ligjit për sponsorizime, apo jo? Pra kështë i dalime me qeverin. Kjo i bje se ju nuk pajtoni më me qeverin, pra ndaj duhet që të bëhemi bashkë dhe të arzojmë qeverin. Ti apim fund hajnisë kësaj qeverie. Faleminderit.